Shtëpitë e banorëve në rrugën e Kreshnikëve në Shkozet janë mbuluar me njoftimet e shitjeve. E gjithë kjo situatë ka ardhur si pasojë e mungesës e investimeve në infrastrukturën e kësaj zone. Banorët shprehen të shqetësuar dhe kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme nga institucionet, sepse ata nuk mund të jetojnë më në këtë gjendje. Si pasojë e jo prezencës së institucioneve, e vetmja shpresë për ta është që këtë rrugë ta asfaltojnë me shpenzimet e tyre. Situata siç e shikoni vetë. Rruga është beter, ne kemi 20 vjet këtu, nuk shohim asnjë lloj investimi. Taksat i paguajmë në rregull. Unë jam një familje që paga shumë, paguaj 400.000 lek për shpenzim familjar, futi 20% të veshej, thonë 100.000 lek që paguajnë muaj për shtetit. As i gjithë zbët. Situata shive vetë, ja, vërde. Shive që qa pluni gjallë tu, vjena rritë tu, ka 50 vjetë që jetoj këtu, shive funksion o që është në rrugë e një. Ka për ju është një problem kjo rrugë? Problem si gjithmonë, gjithmonë. Sa bëhet votimet, dhe rregullojmë. Marrin votimet, s'ka zbot pun fare këtu. Asnjëherë, asnjëherë. Shifni vetëm, s'ka çfarë më fol më. Ne rradh të parë herë i kërkojmë kryetarit bashkisë vit na sistemoj rrugën. Por 200 metra rrugë nuk është ngjeni me rregullu. Në qoftë se ai nuk ka fond, me rregullu vjen vet lagja e rregullon. Ai vit rregulloi ku do bëhet pikëtimi rrugës. Dum kanalizime, dum rrugët na e shtroi. Dum se po na hyjë me nerë mutnët ke shtëpia mrena, se ujti me çizme dalim gjithë kohës. Tani që të bëjmë ne lagja, ku të shkojmë, ose kujt i drejtohem që të vitë në e sistemën këtë rrugë. Kjo është dimër verë, ujë sirë, po, na të skalohet plus, linjat janë shumë dobla, njerëzit u bjerë në koka 2 arë natën, kanalizime nuk ka fare. Gjatë verës, ata i shoqëron pluhuri, ndërsa gjatë dimrit, balta. Problemi i mungesës e asfaltit në këtë zonë i shtohet dhe problemi i amortizimit të kanalizimeve, që bën që gjatë muajve të dimrit, rreshtet e shiut të përmbytin jo vetëm rrugën, por edhe shtëpitë e banorëve.